Zona zotri ftojmë në sken zotin Baton Haxhiu. Të nderuar shikues të Klan Kosovës, të nderuar mysafir, mirëmbrëma. Sante është një natë e veçantë. Jemi të lumtur për privilegjin që së bashku me ju të festojmë njëkohësisht tri ngjarje të jashtëzakonshme. Një vjetorin e pavarësisë së Kosovës, 8 vjetorin e themelimit të Klan Kosovës dhe të përurojmë institucionin e kapitullit tonë të ri zhvillimor qendrën kulturore. Pa praninë të bukurës, e vërteta nuk është plotësisht e vërtetë. E mira nuk është krejtësisht e mirë. Prandaj, kjo qendër kulturore, sonte u hap dyrt vlerave dhe emocioneve universale të artit dhe kulturës, me dëshirën e madhe dhe të sinqert për të kontribuar në pasurimin estetik të shpirtit ton, të jetës son, të vendit ton. Duam dhe do të angazhohemi maksimalisht që në këtë skenë të qëndisen rrëfimet artistike për ne dhe të tjerët, për të kaluarën dhe të ardhmen, për atë që jemi dhe për atë që sunojmë të bëhemi. Përkundër të gjitha telasheve që armatose të përditshmërisë, meritojmë ta kemi një oaz për shkëputje frymëzuese nga pesha e rënd e realitetit, e cila do të na jap besimin e domosdoshëm për të mundshmen e arritjes si një jetë më të mirë. Kjo natë është ftesë e hapur për të gjithë ata që e duan artin dhe kulturën. Jeni të mirë se ardhur, ky vend është për ju. Rrugëtimin e fillojmë bashkë me ambasadorin global të muzikës shqiptare, artisti i cili frymën dhe pasionin e melodive nga këto treva va ka shpalosur miliona njerëzve në mbar botën. Mjeshtrin e violinës Shkelzen Dolin. Një dur të rëgjit. Shkelzen Doli do t'i përbashkoj tingut e trashëgimis son muzikore, duke i zhdukur kufit në darës me anë të gërshetimit të copzave artistike të mozaikut kombëtar shqiptar. Nga pranvera e Shkodrës dhe Prishtinës, deri tek zambaku i Prizrenit dhe Baresha, prej polifonive të Himarës tek potpurit korçare dhe gjakovare. Ai nuk do t'jetë i vetëm në skenë, do të shoqërohet nga bendi i Agron Penit, ansambli popullor Gjakova, grupi polifonik i Himarës, Kori Burave dhe Enkeleda dhe Hysni Alushi. Një vlerësim të veçantë për përkrasit e koncertit, miqtë e mi, miqtë e Klanit, miqtë e kulturës, mikun tem Bezjet Pacohit. Fatmir Zymberit dhe natyrisht komunën e Prishtinës. Por një respekt të veçantë të gjithë kësaj bukurie, Astrid Nigjës. Astrid, mendoj që nuk njohin gjithë. Ngritun kam. Astrid Nigja. Dhe shkëlqimit. Dhe tani kam derin që për hapjen zyrtare të qendrës kulturore, taftoj në skenë një person shumë të dashur në Kosovë, një njeri që ka shijen për ardhin. Dhe më pak të sante po eftoj si kryeministër, mikun ton, timin, Edi Ramen.
është emocioni i posaçëm. Në fakt, urpoja ta shmang këtë dalje këtu, po e patat pamundur, sepse batoni këmbgulli. Dhe e falenderoj shumë, sepse është një nderim që vërtet më emocionon. Dhe më kujtohet kur e kam vizituar për herë të parë këtë territor dhe kur batoni më fliste për idenë e krijimit një qendre kulture me një teatr të ri, me një galeri të re arti dhe mjedise të tjera, më zhdukur shumë e bukur për qenë e vërtet. Dhe sot kjo është pjesërisht e vërtet, sepse tani më ja vlen që t'i kërkohet batonit që t'hapi sa më shpejt dhe galerinë e artit, ndërkohë që ky teatr është vërtet fantastik, mungon vetëm një hudhër, sepse është e sigurt që do t'ju marrin mësysh nëse nuk do vini një hudhër, dhe për më tepër këtu ka gjithçka, ka tulla, ka bar, ka thupra, kështu që hudhra shkon më së miri arkitekt. Komplimenta për punën me shumë shije dhe uroj me një zemër që ky të jetë vërtet teatri i ri, edhe përsa i takon çfarë do të sjelli në jetën kulturore të Prishtinës dhe Tiranës, të Kosovës dhe të Shqipërisë, si një hapësirë ku do të uroja shumë të ndërthureshin trevat, ndërthureshin dhe gjuhët e Ballkanit dhe gjuhët e mëdha të Evropës, në një mjedis ku njerëzit të ndjehen si në një udhkryq, ku bashkohen gjërat e bukura që ndahen mes njerëzve përtej gjuhës, përtej kombit, përtej shtetit. Dhe duke mbyllur, besoj që asnjëherë nuk është e mjaftueshme për njeriu që teksa synon të ketë diçka më shumë në të ardhmen, t'i referohet shkuarës dhe të thotë, sidoqoftë, nuk ka të krahasuar ku ishim dhe ku jemi. E nuk ka qenë shumë e largët koha kur batonin e kapnin për krahësh bashkë me gazetarët e tjerë në redaksinë e kohës javore e pastaj të kohës ditore, e si thot ai, na rreshin, na bëshin, si u bëshin baton, cop. Në një kohë kur asë nuk mund të imaginoj se do vinte dita që Kosova ishte e lirë, e pavarur, dhe as batoni vetë nuk e ka imaginuar që do vinte dita që do të çelte një teatr të ri në mes të Prishtinës në ditën e përvjetorit 9 pavarësisë së Kosovës. Mirpo, ja që kjo ndodhi, dhe sigurisht që nuk është një arsye për të mos kërkuar më shumë, por është dhe një moment për të thënë që sa bukur dhe sa gjërat jashtëzakonshme kanë ndodhur në një periudhë kohë që është brenda një pjese të një jete të vetme. Ndërkohë që gjeneratat tëra e kanë kaluar gjithë jetën në monotoninë e pamundësisë për të qenë të lirë, e pamundësisë për të qenë pjesë e një shoqërie jo në pushtim, po në shtysën për të parë përpara. Dhe jam i bindur që jemi me fat, jemi të gjithë me fat që na qëlloj të jetojmë në këtë kohë ndryshimesh kaq rrënjësore, dhe jam po ashtu i bindur që për shumë e shumë arsye, disa mund t'i dim, disa nuk do t'i marrin vesh kurrë, kjo është një kohë e bukur për shqiptarët. Dhe do të vazhdoj të jetë e tillë, besoj, edhe për disa kohë tjera, e prandaj na takon të bëjmë më të mirën duke
u frymzuar nga këto shëmbuj kaq të zakonshëm siç është shëmbulli i këtij teatri të ri. Kështu që uroj me gjithë zemër që Baton ta gëzosh dhe ta gëzoni dhe uroj me gjithë zemër që të jetë një hapësirë ku sa më shumë njerëz të vinë dhe t'i thonë faleminderit të gjithë atyre që kontribuan për këto kohë të bukura shqiptare. Dhe fundit fare, faleminderit shumë edhe Shkëlzenit që duroi për kaq minuta në vend të muzikës dhe të violinës ti, zërin tim as pak melodios. Faleminderit shumë. Thank you.
Jam si Amazona, lule je. Thank you.
kërku që moj bello, ta bëj me si ma bën me dor. Veç në pija me në rrasa dilmojka, leshës të plasa. Veç në pija me në rrasa dilmojka, leshës të plasa. Shqipëria,
hapim në të qarë, mos je motra ime, fites të kam parë. E ka pa për loku, e pu tha me mara, shpetuj to venana, si kur të jetë gjaga. Kallën për së gjani, si njohën më njëri titri, matra si vëmana, i ku të vjetri. Kallën për së gjani, si njohën më njëri titri, matra si vëmana, i ku të vjetri. Kallën së to, shkohen një dim, undam për së gjalli, undam njëri vjetin, modra si vëllanën, i u të vjetin. Undam për së gjalli, undam njëri vjetin, modra si vëllanën, i u të vjetin. Të botë madhe, modhi në mrekullit, njerëzit lep të ndahe, bashko nge një dit. E në këtë botë madhe, modhi në mrekullit, njerëzit lep të ndahe, bashko nge një Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit gjithë. Faleminderit.
Vajze balave. Zemara. Zemara, Zemara.
Sa po dëgjuat një potpuri nga Shqipëria e Mesme, kurse tashi dua të performojmë një këngë të një ikone të muzikës kosovare, shqiptare, të zonjës Nëzhmie Pagarusha. Baresha.
Faleminderit, ky ishte I gjithë koncerti. Dhe ftoj edhe njëherë, shkelzen dolin. Shkelzen. Faleminderit.